Historia dhe marrëdhëniet midis Malit të Zi dhe Shqipërisë kanë pasur ulje dhe ngritjet e tyre. Ato kanë kaluar herëherë në histori përmes luftës për zotërim dhe konflikteve të armatosura. Por tashmë, midis Malit të Zi dhe Shqipërisë ka marrëdhënie shumë të mira, neutrale dhe bashkëpunuese. Në një kohë kur si Mali Zi ashtu edhe Shqipëria synon që të jenë pjesë e familjes së madhe europiane. Vlen të përmendim se në Malin e Zi jetojnë shumë shqiptar, dhe rreth 100.000 prej tyre, të cilët flasin dhe Shqip, jetojnë në rajonet e Plavës, Gucis dhe Ulqinit. Ndërkohë që edhe në Shqipëri ka një pakicë malazeze. Pikërisht ky fakt na bën të mendojmë se midis dy vendeve tona ka rënë të përbashkëta dhe një tresh shikimi kulturore të ngjashme. Por çfarë mund të themi më tepër për kulturën dhe traditën malazeze në vendin ton? Kjo javë në Shqipëri ishte kushtuar pikërisht kulturës malazeze. Dhe për të njohur më tepër me këtë kulturë dhe traditën e Malit të Zi, le të ndjekim materialin në vim. Një javë mbushur me aktivitete kulturore, filma me autor malazez, koncerte e festa, të cilat kanë si qëllim që qytetarët shqiptar të prekin nga afër vlerat kulturore dhe artistike të Malit të Zi. Java e kulturës së Malit të Zi nisi me paradën tradicionale, mazore këtninja, dhe u pasua me ekspozita të kostumeve populore të vendit fshinj, ekspozita të librave të shkrimtarve të njohur malazez, shfaqjen e dy filmave të prodhuar në Malin e Zi, dhe u mbyll me koncertin e kuartetit të arqeve të orkestrës simfonike të Malit të Zi. Çelja e javës së kulturës malazeze u bën nga ministrja e kulturës Elva Margariti, së bashku me homologën e saj malazeze, Masha Vlaovic, e cila ndodhi në Shqipëri me ftesë të autoriteteve shqiptare. Të dyja ministret vizituan ekspozitën e hapur në mjediset e Kalas së Tiranës me veshje tradicionale malazeze. Kultura između Albanije i Crne Gore uvijek je bila na zavidnom nivou, o čemu svjedoči i nedavno potpisan program saradnje u oblasti kulture za period od 2023. do 2025. godine, u kome smo definisali naše naredne aktivnosti i projekte u oblasti kulture. Stoga će posjetioci Crnogorske sedmice kulture imati priliku da se upoznaju sa narodnim nošnjama iz Crne Gore, čije umijeće izrade ukazuje na značaj očuvanja nematerijalnog kulturnog nasljeđa, ali i na raznolikost kulturnih izraza svih naroda koji su vjekovima živjeli na teritoriji današnje Crne Gore. Dodatno, publika će imati priliku da se upozna sa segmentima bogatog fundusa Nacionalne biblioteke Đurđe Crnojević kroz prikaz knjiga na albanskom jeziku koji su sastavni dio fonda ove ustanove. Mirë se keni ardhur, mirë se ju rigjej në një tjetër takim për javët e kulturave ndërkombëtare. Një iniciativë kjo e cila u duk si kur filloi pak me drojtje vitin që shkoj, e përgatitur në një kohë shumë të shkurtër, por me shumë dëshirë dhe me entuziazëm, dhe jam shumë e lumtur që sot jemi bashkë këtu me kolegen tim e ministrin e Malit të Zi, pikërisht sepse kjo iniciativë ka treguar që ka funksionuar më së miri dhe që do të vazhdoj dhe me partner të rinj. Forca kryesore e nismës është fakti që Shqipëria mikpret botën, pra fillon e gjitha nga Shqiptaria dhe më pas kalon të... Nikola Vuçkeviç, një regjizor nga Mali i Zi, ishte një nga artistët e pranishëm gjatë këtyre ditve në Tiranë për prezantimin e kulturës malazeze. Thank you very much for this kind invitation. Kjo është java e mrekullueshme e javës së kulturës malazeze, është diçka që vërtet e respektojmë në Malin e Zi. Kontrollova lajmet gjatë ditëve të mëparshme dhe ishte realisht në fokus dhe vërtet i respektoj këta flamuj malazez të vendosur në këtë rrugë të bukur dhe në të gjithë rrugët. Unë vi në Tiranë prej më shumë se 15 vitesh. Më pëlqen vërtet të jem këtu. Ne jemi të afërt, jemi të ngjashëm. Shpresoj që të kemi së bashku të ardhmë me evropianë dhe kemi nevojë të komunikojmë. Gjatë këtyre ditëve, në Tiranë u shfaq një film i Vuçkeviç. Ndërkohë, ai vetë sjell në vëmendje filmin e tij më të ri, një film malazez i realizuar në Shqip, që është prova më e mirë se si kulturat mund të lidhen dhe veprojnë me njëra tjetrën. Gjatë këtyre ditve në Tiranë u shfaq një film i imi i disa viteve më parë, të cilin pëlqeu vërtet që ta shfaqja në Tiranë. Më parë ky film është shfaqur në festivalin Pogradec, 5 vite më parë kur shfaqej si premier.
The World. Ky film ka qenë filmi kandidat për Oscar i malit zi dhe ka udhëtuar në të gjithë botën. Next new movie on Albanian language and I. Një vit më parë kam bërë filmin tim të ri në gjuhën shqipe, i cili shpresoj të prezantohet këtu, sepse është pjesë e kulturës suaj dhe është gjithashtu edhe pjesë e kulturës sime. Sepse në Maltëzi ne kemi vërtet një minoritet mjaftë rëndësishëm të komësisë shqiptare dhe më pëlqen komunikimi ynë i cili përgjat historisë na ka gjetur gjithmonë bashkë. Maybe not in those complicated Enver Hoxha. Mbase, jo gjatë viteve të komplikuara të regjimit të Enver Hoxhës, por shumë njerëz kanë pasur të njëjtat vlera përgjatë shekujve. Ne kemi të njëjtat emocione dhe të njëjtat mënyrë të sjelluri. Ne jemi totalisht një lloj. Vukčević përmend edhe faktin që origjina e familjes së tij është nga Lezhë, ndërkohë që janë me mira shqiptarët që jetojnë në Malin e Zi. Telling that because my origin of my tribe came from Lezhë and a lot of people. E them këtë mbase edhe sepse origjina ime e fisit tim vjen nga Lezhë dhe qindra mira njerëz në Maltëzi jetojnë në atë hapësirë që është vërtet e lidhur me Shqipërinë. Which is very connected to Albania. Jo vetëm emocionet, por mendoj çdo ndjenjë që ne kemi së brendshmi dhe së jashtëmi na lidh së bashku. Ndajmë të njëjtën rrugë të Bregdetit Adriatik, me zdeun me më shumë se 500 vite histori. Si dhe liqenin e Shkodrës, që është një lidhje e madhe. Historia jonë ka qenë lidhur në një farë mënyrë edhe në shekullin e 18 dhe më tej. Ne jemi fqinë dhe besoj të kemi akoma më tepër lidhje së bashku. Ndërse flet për filmin e titëri, Vukčević shpohon se ai është një film sa malazez, aq edhe shqiptar. My new movie called The Tower of Strength, it's obraz in my original language. Filmi i ri, titulluar Kulla e Forcës, por në gjuhën malazeze tregon për një mit shqiptar në Malë të Zi. Albanian myth in Montenegro. It's history myth in Second World War. Bëhet fjalë për një mit historik në luftën e dytë botërore. Disa javë më parë ne kishim shfaqjen e tij në festivalin e Cannes, duke shpresuar që të gjejmë programues festivalesh në të gjithë botën të interesuar për filmin dhe mendoj se vitin në ardhshëm ne do ta prezantojmë. 80% on Albanian language. It was very exotic to me because it's not my language. Filmi është thuajse 80% në gjuhën shqipe, gjë që ishte shumë ekzotike për mua, sepse nuk është gjuha ime. Collaborated with great Albanian actors from Kosovo. Po në ekipin tim pas kamerave kemi patur shumë shqiptar nga Malizi dhe kam bashkëpunuar me aktor shqiptar të mrekullueshëm nga Kosova dhe Holanda. Edon Rizvanolli, Albanukaj, Xhejlane Turbunja, Selman Jusufi. Ata ishin vërtet të mrekullueshëm dhe qasja e tyre në aktrim ishte vërtet interesante për mua. For the language we made that ne krijuam së bashku emocione autentike dhe me shumë këshillues për gjuhën. Sollëm theksin e të folurit të malësisë shqiptare, gjë që është kudo në film dhe jam mjaft i kënaqur. So hope next year. Kështu që shpresoj që vitin e ardhshëm do të kemi arsye të shijojmë një film malazez që mund të jetë pjesë e kulturës shqiptare. Which could be part of Albanian culture. Vukčević vëren gjithashtu edhe se lidhjet e vendosura në të dy anët e kufirit duhet të shërbejnë për më tepër bashkëpunime dhe sigurisht për krijimin e veprave artistike me vlerë. I had the great support from Balkan Film Market in Tirana and my friend Andamion Muratai. Dua të vërej se kam pasur mbështetje të madhe nga Balkan Film Market në Tiranë dhe nga miku im Andamion Muratai për shumë element. More than friendly. Mbështetja dhe ndihma e dhënë nuk ishte thjesht e dobishme. Ajo ishte më tepër se miqësore dhe vërtet më pëlqen që lidhjet për të cilat kemi nevojë ti përdorim më shpesh ndërmjet dy kulturave tona. Between our cultures. And I'm proud to
Jam vërtet krenar ta shfaq këtë film këtu, sepse Tirana ka qenë vërtet e përfshirë në krijimin e kësaj vepre artistike. Kinematografia është vetëm një nga fushat ku bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Malit të Zi ka nisur dhe do të vijojë më tej. Gjatë javës malazeze, u vërejt se bashkëpunimi kulturor do të vijojë edhe në hapësira si muzeologjia, rezidencat artistike, ngritja e poleve kulturore dhe fushat të tjera të artit. Ruajtja e vlerave, traditës dhe kulturës së një vendi është mjaft e rëndësishme. Sidomos kur këto vlera vijnë nga një vend fqinj, to kontribuojnë në marrëdhënie pozitive midis dy vendeve. Këto ditë në Tiranë ka qenë java e kulturës malazeze, që ka sjellë më të mirat e kësaj kulture. Por çfarë mund të themi më tepër për kulturën malazeze dhe marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Malit të Zi? Për këtë jemi në një bisedë me zotin Marinko Çullafiq, i cili ka ndjekur nga afër javën e kulturës malazeze dhe është përfaqësues i pakicës malazeze në vendin tonë. Zoti Çullafiq, shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë. Falenderoj unë për ftesën në studio. Zoti Çullafiq, ashtu si thamë, sapo është mbyllur java e kulturës malazeze në vendin tonë. Çfarë solli kjo javë dhe cila është rëndësia e një aktiviteti të tillë? Java e kulturës malazeze u zhvillua nga data 10 korrik deri në datë 14 korrik dhe u organizua nga ambasada e Malit të Zi në Tiranë në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës së Shqipërisë dhe Ministrinë e Kulturës dhe Mediave të Malit të Zi. Ky aktivitet filloi në datë 10 korrik dhe filloi me një takim midis dy krerëve të institucioneve të dy ministrive të kulturës, zonjës Margariti dhe zonjës Vlahovic, ministres së Kulturës dhe Mediave në Mal të Zi. Dhe pastaj vazhdoi me një paradë të quajtur Mazoret Kinja. Është një traditë shumë vjeçare, një paradë që zhvillohet prej vitesh në Mal të Zi dhe ku kemi një grup vajzash ku kombinohen veshjet, tradita dhe kërcimet në shoqërimin e bandës frymore të Budvës. Dhe ky aktivitet pikërisht filloi me një marshim, me një spektakl të kësaj parade gjatë pedonales, filloi nga qendra e reja dhe vazhdoi deri brenda kalas së Tiranës ose si themi ndryshe ke toptanët, ku të dy ministrat hapën dhe inauguruan hapin më mirë me thënë të ekspozitës me veshje të rralla tradicionale popullore malazeze. Duhet themi që në këtë paradë, kjo paradë ishin të pranishëm përveç dy ministrëve edhe i ngarkuari me punë në ambasadën e Malit të Zi në Tiranë, zoti Gjorgji Jankovic. Kishte personalitete qytetar Tiranës, u ndoqi nga qytetar Tiranës, nga turistë të shumtë që ishin pranishur në pedonale në atë moment. Dhe më pas, si thamë, u përqëndruam tek galeria me veshje të rralla popullore malazeze. Besoj është hera parë që hapet një ekspozitë e tillë dhe duhet themi që në Mal të Zi, i cili është një shtet multietnik, që është edhe një shtet i vogël, kemi një shumëllëshmëri veshje tradicionale popullore, duke filluar nga veshja klasike tradicionale malazeze, veshja malësorit që i takon shqiptarëve që jetojnë në Mal të Zi, pra veshja me qeleshe dhe me xhamatan, dhe veshje të tjera bosnjake e të tjera. Por veçantia qëndron në faktin se këto kostume janë kostume mjaft të vjetra që datojnë nga fundi i shekullit 19 në fillim të shekullit 20 gjatë mbretërisë Kraj Mikolës, dhe ruhen me fanatizëm, mund të themi, ruhen nga shteti në muzeumet etnografike dhe për herë të parë kjo ekspozitë hapet edhe në Shqipëri. Numri i këtyre veshjeve është mjaft i rrallë në Mal të Zi dhe për arsye të cilën unë kam shpjeguar edhe herë tjetër, sepse në atë periudhë të kishe një kostum të tillë popullor ishte luks në familjet malazeze të atëhershme, kishin si traditë që të blenin një kostum të tillë, por që kishte edhe një kosto shumë të madhe. Pra mund kushtonte edhe deri në një shtëpi apo deri në dhe para se të vdisnin, ato linin edhe një amanet që kur të varroseshin me veshjen e tyre popullore. Kështu që shumë nga këto veshje humbën
dhe kjo tradit soli që historikisht të trashgohen një numër i vogël vesh populore tradicionale malazeze dhe ky numër i vogël tashmë gjendet nëpër muzeumet etnografike në Maltësi dhe mbrohen nga shteti. Ashtu si shtam, aktivitetet tila janë të rëndësishme, sepse ndikojnë edhe në vendosjen e mardhënjeve më pozitive dhe më të afërta, sidomos midis dy vëndeve fshinje, si që është Malizia dhe Shqipëria. Si pas jush, sa dhe si njihen tradita dhe kultura malazeze në vendin tonë? Tham që sa më shumë aktivitetet tila, aq më shumë sili më afër dy popullit tanë, populli malazeza dhe shqiptar, dhe aq më shumë publiku shqiptar do të njifet më tepër me traditat kulturore, me trashëgimin kulturore. Në këtë ekspozit kishim edhe përveç veshje popullore, kishim edhe një stand me libra të gjuhën, në gjuhën Shqipe që gjenden në Bibliotekën Kombëtare të Malit të Zi. Pra, zhvillimi këtyre aktiviteteve është një rëndësi e veçantë dhe janë shpestuar kohët e funit, do të themi një rol të rëndësishëm në këtë aktivitet ka luajtur edhe ambasada e Malit të Zi në Tiranë, e cila është marrë me pjesën kryesore të organizimit të këtij aktiviteti. Kështu dhe dy popujt tanë e njohin dhe më mirë njëri tjetrin. Unë gjithmonë e theksoj dhe pakicat kombëtare që jetojnë në vendet respektive, pra në Shqipëri dhe në Malit të Zi, janë edhe si urlidhëse midis dy popujve tanë, janë edhe si përcjellëse e kulturave respektive në vendet ku ato jetojnë. Pra, do të themi që ka zakone nga minoriteti malazez, ruajtja e zakoneve, ruajtja e emrit, e mbiemrit, e gjuhës, e traditave, ka bërë që aty ku jetojnë familjet me origjinë malazeze, shqiptarët njihen me zakonet, me mënyrën e prezantimit dhe me traditat që këto familje kanë trashëguar nga e kaluara. E njëjta gjë ndodh edhe në Malë të Zi me familjet shqiptare, sigurisht atje kemi dhe zonat të caktuara ku shqiptarët jetojnë, janë edhe më të përfaqësuar, jo vetëm në parlament, po kudo në shoqërinë malazeze, kanë deputet, kanë parti të tyre, shembulli konkret, kryeministri aktual, doktor Abazovic, që është i përket pakicës shqiptare në Malë të Zi. Pra, mund themi që duke jetuar, ose më mirë, duke bashkëjetuar dy popujt tanë në paqe dhe duke toleruar dhe duke bashkëjetuar në paqe prej shekujs, gjithmonë marrëdhëniet kanë qenë mjaft mira dhe vazhdojnë të jenë edhe sot. Atëre, si që dhe thamë, ju jeni përfaqësuesi minoritetit malazes në Shqipëri. Keni të dhënë sa është numri zyrtar i malazesve që jetojnë në Shqipëri, cila është thirrja dhe historia e komunitetit malazes në vendin tonë dhe cilat janë problematikat e këtij komuniteti, nëse mund të flasim për problematika? Minoriteti malazes është një nga minoritetet më të vjetra që jetojnë në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe siç kam thënë, më tepër i përqendruar është në qarkun e Shkodrës, por është edhe i shpërndarë në qytetet kryesore të Shqipërisë, ku gjenden familje me origjinë malazeze që kanë ardhur kryesisht pas luftës së dytë botërore. Ky minoritet është një minoritet i vogël në numër, por gjithsesi de jure sipas censusit të vitit 2011 në Republikën e Shqipërisë jetojnë vetëm 366 malazez, që faktikisht për mua nuk është ky numër i saktë për disa arsye që unë i kam përmendur shpesh, por më kryesore ka qenë penalizimi për një gjobë 1 milion lekë, flasim për censusin e vitit 2011, nëse dikush deklaronte komsinë e tij, por nuk përputhesh me gjendjen civile. Dhe kjo, duke qenë se kishte edhe një problematikë në gjendjen civile në çështjen e komsisë, ka pasur gjithmonë. Kjo disi kishte friksuar njerëzit dhe kemi një rezultat të censusit 2011. Por gjithsesi, dhe vitet e funit, edhe me njohjen si minoritet të vetë, më vete, në vitin 2017, unë njoh nga parlamenti shqiptar dhe si minoritet në vetë, i ndarë nga ai minoriteti sërb, se deri në 2017 për arsye historike njife si minoritet sërbë malazes. Dhe që atëre, përfaqësuesit e këtij minoriteti, kam punuar dhe vazhdojnë të punojnë vazhdimisht të bashkëpunojmë edhe në Shkodër,
me përfaqësues të minoritetit atje, dhe së shpejti do kemi censusin e regjistrimit të popullsisë në fund të shtatorit, i cili do zgjasë gjashtë javë mos gabon. Dhe po përpiqemi të gjithë forcat tona janë përqendruar që në këtë regjistrim të ri të popullsisë tashmë është hequr ai penalizim gjop. Dhe unë gjerasin këtu nga studio juj që me qenëse dhe nuk kemi asnjë lloj penalizimi dhe kemi të drejtën në vetë deklarimit, i ftoj të gjithë qytetarët shqiptar që janë me origjinë malazeze, mund të deklarojnë dhe të ndjehen krenar për origjinën e tyre malazeze, së shpejti zhvillohet censi, le të deklarojnë origjinën e tyre malazeze. Ne jemi pjesë e shoqërisë pandare, shoqërisë shqiptare, kështu që le të dimë edhe numrin e vërtetë se sa malazez ka Shqipëri. De facto dhe si mas të dhënave që besojmë, numri malazezëve në Shqipëri mund të shkojë edhe deri në 18 me 20.000, por këto janë të dhëna që dhe këto kryesisht të siç e thash janë të shtrirë më tepër në qytetin e Shkodrës dhe në disa fshatra rreth Shkodrës. Si Malizia, ashtu edhe Shqipëria, kërkojnë që të bëhen pjesë e familjes madhe europiane. Duhet të themi se për minoritetin malazez vitet e fundit të shënuar një pozitiv, pasi ai njihet si një nga 9 pakicat kombëtare. Ka ndikuar kjo në fakt në situatën reale të komunitetit malazez në Shqipëri dhe mendoni që të drejtat e minoriteteve në vendin ton zbatohen sipas të gjithë standardeve të Bashkimit Evropian? Duhet të theksoj faktin që e përmenda për arsye historike, që nga përfshirja me forcë e Malit të Zi në vitin 1918 në mbretërinë atërshme serbo, kroate, slovene, më vonë në Jugoslavi dhe në fillim të viteve 90 në shtetin serbo malazez që quhet, minoriteti deri në 2017 quhet minoritet serbo malazez. Por në 2017, me vendim të Parlamentit Shqiptar, kjo minoritet tashmë u njoh midis 9 minoriteteve të tjera, dhe sigurisht kjo e ka ndryshuar disi gjendjen, sepse deri në atë periudhë kemi pasur një gjendje të fjetur të mos aktivizimit të këtij minoriteti, tham edhe për arsye historike, por edhe për arsye të tjera, të mos përfaqësimit siç duhet nga përfaqësuesit e këtij minoriteti, kemi pasur deri në rrezik asimilimi të minoritetit tonë. Vitet e fundit, duke u aktivizuar, duke organizuar aktivitete, duke përfshirë dhe duke vënë synim zbulimin dhe promovimin e figurave të njohura, pra intelektualu shqiptar me origjinë malazeze, që ka qenë dhe qëllimi, një nga qëllimet kryesore, dal nga dal, në bashkëpunim edhe me ambasadën e Malit të Zi në Tiranë, por edhe me drejtorinë e diasporës në Mal të Zi, jemi në rrugë të drejtë që edhe neve si minoritet të organizohemi, të bashkohemi, të njohim më mirë njëri tjetrin dhe sigurisht si stam të integrohemi akoma më shumë, të japim kontributin tonë në shoqërinë shqiptare, por edhe në synimin final të dy vendeve tona, edhe Malit Zi dhe Shqipërisë, që të bëhemi pjesë e pandare e Bashkimit Evropian. Edhe në Malin e Zi në fakt jetojnë shumë shqiptarë, një fakt ky i njohur. Sipas jush, është vërtet shumë i madh ndikimi shqiptar në Malin e Zi edhe si ndikon edhe kultura shqiptare atje, edhe në marrëdhënie dhe raportet midis dy vendeve tona? Sigurisht, gjithmonë minoritetet kanë luajtur një rol të rëndësishëm në vendet që jetojnë, por në Mal të Zi kam pasur një ndikim, sidomos vitet e fundit, kur pasi Mal të Zi ka fituar pavarësinë, kur një merit ka pasur dhe pakica shqiptare, ose komuniteti shqiptar që jetojnë atje, për Mal të Zi të shkëputës nga Serbia në 2006 dhe të fitonte me vetësinë, pra si shtet me vete, dhe vazhdimisht të drejtat e shqiptarëve besojnë në Mal të Zi, janë përmirësuar dhe tashmë, si që thash, luajnë një rol shumë të rëndësishëm në shoqërinë malazeze, me deputet, me ministra, me përfaqësohen nga partitë e tyre. Besoj se janë disi më përpara se sa përfaqësimi minoriteteve në Republikën e Shqipërisë. Neve, si që tham, vitet e funit, edhe në bas të ligjit për pakicat kombëtare, është një ligj
që është mjaft i rëndësishëm për ne minoritetet dhe një ligj që është formuluar mjaft mirë në bazë të direktivave Bashkimit Evropian, mesa di edhe unë është një model i marrë nga modeli kroat para se të bësh pjesë e Bashkimit Evropian dhe tashmë shkrua komiteti i ri, kemi dhe ne përfaqësues tonë që dhe kjo është diçka shumë e mirë. Pra, shikojmë që gjërat ecin. Ecin sepse janë dhe pjesë e kushteve të Bashkimit Evropian për integrimin e Shqipërisë në BE. Çfarë mund të thoni më tepër për raportet malazezo-shqiptare dhe bashkëpunimin në fusha të ndryshme që kontribon në zhvillimin socio-ekonomik të secilit vend? Unë paka shumë fola dhe për këtë pjesë, ndoshta duhet ishte një ekspert i fushës, po gjithsesi, si mas vendimit tim, raportet midis Malit të Zi dhe Shqipërisë, besoj ndodhen në pikën më të mirë, janë marrëdhënie midis dy shteteve, për mua personalisht janë shembull në Ballkan, pra janë dy shtete që bashkërisht po përpiqen të plotësojnë dhe të zhvillojnë reformat e duhura për të bërë pjesë e pandarë e Bashkimit Evropian. Sigurisht edhe pakicat kombëtare që jetojnë në të dy vendet, siç e tham, luajnë rolin e vetë, pavarësisht se politikanët, unë i kam varë përdore si term vazhdimisht edhe në vizitat zyrtare, në midis vendeve tona, na përmenin si uralese, por gjithsesi, sidomos në drejtim të politikanëve malazez, ato duhet të jenë më të kujdesshëm dhe më të vëmendshëm ndaj minoritetit malazez që jeton në Shqipëri. Pra, nuk duhet na konsiderojnë thjesht si diaspor, por duhet të interesohen më shumë. E kundërta ndodh në Shqipëri, flasin nga përvoja ime si ish kryetari një shoqate dhe tashmësi dhe si përfaqësues i minoritetit malazez. Institucionet shqiptare kanë qenë gjithmonë të hapura, deri në institucionin e presidentit. Pra, kudo që kemi kërku, kanë qenë të hapura. Dhe shpesh e përmend këtë që të reflektojnë edhe politikanët e lartë në Malë të Zi, institucionet që edhe ato të tregojnë më të vëmendshëm për nevojat e minoritetit malazez që jeton në Republikën e Shqipërisë. Po, sipas jush, çfarë mund të bëhet më tepër që të njihen dhe zhvillohen më tutje potenciale turistike në të dy anët e kufirit, të njihet kultura akoma më tepër? Do të thonë, ka vend për përmirësim? Po, kjo si sa më shpejt, si për shembull u zhvillu kjo javë e kulturës malazeze gjatë vitit sa më shumë aktivitete promovuese midis dy vendeve tona. Tashmë turizmi dihet që turizmi është mjaft i zhvilluar, mjaft shqiptar shkojnë në Malë të Zi, bëjnë turizëm. Pse jo, edhe mjaft malazez vinë në Shqipëri, sidomos në zonën e jugut. Unë kam ndeshur nga që shkoj dhe shpesh në jug, kam ndeshur mjaft familje malazeze që vinë. Edhe ato kanë bregdetin, por preferojnë bregdetin e Jonit. Besoj se marrëdhëniet janë në zhvillim e sipër, por në drejtim të pjesës njohjes së kulturave, për mua pjesa më e rëndësishme është zhvillimi sa më shumë aktiviteteve dhe financimi nëpërmjet projekteve për të arritur këtë qëllim, për të njohur më mirë traditat dhe zakonet e dy vendeve tona. Në disa raste ka pasur një lloj debati lidhur me komunitetin malazez në vendin tonë, nëse ky komunitet është një komunitet serbo-malazez apo komunitet malazez. Në fakt, si qëndron e vërteta midis këtyre dy komuniteteve? Të pyetje më bëjnë shpes, por faktikisht u kam marrë si përfaqësues si minoriteti malazez, punoj në një institucion shtetëror, kështu që mund të them që janë dy minoritete që njihen me ligj nga Parlamenti Shqiptar. Mund të them nga ana ime që minoriteti malazez është një minoritet më të vjetër në Shqipëri, kur Shqipëria është pranuar në lidhjen e kombeve, ka pasur detyrim të deklaroj dhe minoritetet dhe atërë është deklaruar minoriteti grek, malazez edhe i Macedonas. Pra mund të flasë për pjesën time të si përfaqësues i minoriteti malazez në Shqipëri. Si që thash, fola dhe për zonat kur janë shtrirë, përpiqemi të organizohemi, sidomos kohët e funit detyra ime është që të kontaktoj vazhdimisht
dhe të shkojnë në zonat ku gjendet minoriteti, sidomos në zonë e Shkodrës, dhe së shpeti do kemi dhe një shoqat të re tashmë me një grup intelektualës në Shkodër, që qëllimi të cilës është pikërisht një riorganizim në themel i këtij minoritetit në Shkodër që ka lënë gjurmë dhe është një minoritet që në ka dhënë mjaft për qytetin e Shkodrës dhe jo vetëm, kanë nxjerr figura këngëtar të shuar, intelektual, mësues, sportist të njohur, flas për qytetin e Shkodrës, po sigurisht edhe qytetet kryesore në fushën e sporteve. Unë shpesherë përmend ka edhe emra të njohura, si po marrim në fushën e sportëve janë motrat Shoshkic, legjendat e basketbollit 17-nëntorit, kanë qenë vëllezërit Kërçic në ekipin e Skënderbeut futbollit të Korçës, po edhe ekipin kombëtar. Kemi mësues të njohur, intelektual, kjo bën disi dhe të veçantë minoritetin tonë, sepse një minoritet i vogël, por që vazhdimisht kanë kontribuar në shoqërinë shqiptare. Familjet malazeze janë familje të nderuara që kanë zgjedhur intelektual, si thash edhe mësues, që kanë kontribuar jo vetëm në arsimin shqiptar, por edhe në fusha të tjera, të mjekësisë e tjera. Zoti Çullafiq, shumë faleminderit. Shpresojmë që të kemi sa më shumë aktivitete të tilla që të ndihmojnë një njohjen sa më të mirë dhe vendosjen e marrëdhënieve pozitive midis dy vendeve. Ishte kënaqësi. Nëse doni të shtoni diçka, jeni mirë pritur. Faleminderit edhe unë për ftesën. Ishte kënaqësi edhe për bisedën. Shpresoj të që në censusin që do vitë si në shtator, të jetë një census sa më objektiv, sa më real, dhe sërish e theksoj që ky regjistrim popullsie zakonisht ndodh çdo 10 vjet. Prandaj dhe i ftoj edhe qytetarë shqiptar me origjinë malazeze që të deklarojnë origjinën e tyre, sepse duhet të jenë krenar që i përkasin një popull me histori me një histori dhe me një traditë shekullore në Ballkan. Ky ishte Europin edhe për këtë javë. Së bashku do të shihemi të shtunën e ardhshme dhe sigurisht do të jemi edhe një javë më afër Europës. Nga Umblerina Goce, miru takofshim.